Tímen si kriteri pa drejtë ose nuk e ka negociu. Deputetja Lëvizjes Vendosje Donika Kadaj-Bujupi është kthyer nga një vizitë zyrtare në Bruxelles me përshtypjen se Bashkimi Evropian nuk po e kërkon ratifikimin e marrëveshjes për demarkacionin e kufirit me Malin e Zi, si kundërvlerë për liberalizimin e vizave për kosovarët. Kadaj-Bujupi ka qenë në selinë e Bashkimit Evropian dhe Parlamentit Evropian në kuadër të një delegacionit të Komisionit Parlamentar për punë të jashtme. Në një intervistë për kallëzo.com, ajo flet për takimet e mbajtura në kryeqytetin evropian. Dëshiroj të theksoj se ajo çka është qëndrim, do të thotë, zyrtar është që demarkacioni të zgjidhet si proces dhe absolutisht askush nuk ndërhyn në çështjet e brendshme të shënzimit të kufirit dhe në çështjet bilaterale ndërmjet marrëveshjes së Republikës së Kosovës dhe Malit të Zi. Për më tepër, në shumë takime është diskutuar vullneti i mirë i Malit të Zi që të rishqyrtohet kjo marrëveshje dhe të kemi një rinegocim të saj në kuptimin e korrigjimit të gabimeve të cilat kanë ndodhur nga qeveria. Si pas saj, Kosovën po e përkrojnë shumë pak shtete në procesin e liberalizimit të vizave për shkak të mos përmbushjes së kriterëve nga ana e qeverisë. Se për shkak të ngjecjeve të mëdha, kryesisht të qeverisë, mos punës dhe mos përmbushjes së kriterëve, Kosova vazhdon të jetë poshtë në listën e përkrojjes, madje ka shumë pak shtete anëtare të cilat ose fare të cilat lobojnë për Republikën e Kosovës dhe... Ajo tha se në këto takime, pozitë e opozitë e kanë vlerësuar si kritar të panevojshëm çështjen e kufirit, përderisa shtete tjera të rajonit nuk e kanë pasur një kritar të tillë. Dhe një pyetje e tillë asnjëherë nuk ka marrë përgjigje, që si pas Kadaj-Bujupit është e çuditshme.